Investimi në infrastrukturë, aq shumë i kërkuar për banorët e lagjes me numër 13 në Durrës, i ka shkënjur këta të fundit. Që prej vitit 2021, banorët e rrugëve Polikseni, Lulo dhe Dhimitër Kulla në zonën e plazhit kanë kërkuar përmirësimin e infrastrukturës, duke kërkuar rrugë dhe rjetin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Por, si pas tyre, punimet e nisura së fundmi në rrugën Polikseni Lulo nuk parashikojnë shtrimin e tubacioneve të ujrave të zeza, ndërsa në rrugën tjetër, Dhimitër Kulla, nuk është parashikuar asnjë ndërhyrje. Banorët protestuan sot duke e cilësuar si të pavlerë investimin e bashkisë Durrësit. Tu jemi me banorët e lagjës 13 plazh. Banorët kanë bërë një peticion drejtuar bashkisë Durrës në lidhje me rrugën Polikseni Lula edhe Dhimitër Kulla. Peticionin parashtron nga ana e banorëve që kjo rrugë duhet bërë me kanalizime. Ndërkohë që sot jemi në vitin 2024 dhe banorët nuk janë informuar që rruga që do të bëhet është pa kanalizime dhe përjashton kryesisht dhe rrugën Dhimitër Kulla, në të cilën kanë dhënë firmën dhe 20 familje banorë të tjerë të kësaj rruge. Mendoj që në bazë të procedurave do të ishte më e drejtë që përpara firmosjes së kontratave të tenderimit, banorët të ishin të informuar së paku që rruga do të jetë pa kanalizime dhe aksi i rrugës Dhimitër Kulla nuk do të shtrohet. Pa banorët nuk janë informuar dhe konsultuar në lidhje me këtë pjesë. Apeli jonë është të shtrojnë, bëjnë kanalizime tamam si ishtë për të bënë. Në qovë se nuk i bënë atë që kërkojmë neve, mos i bëjnë fare. Le t'i lënë, si që kemi qënë, ashtu të rrimë. Shithët vetë nuk ka nevoj për koment fare. Unë nuk kam pa dërim sot që të vinë të bëjnë shtrim pa bë kanalizime. Ku e kanë marë, të zemra plajit ne u bënë gjithë të vite që ja jena shithë kanalet e zeza ku kanë dalë. Dhe ne, kjo lagje vogël që është tu, jena mledhë, që merën gjithë gjë, si ma standarteve për pjanët, të bënë kanalizimet, pas taj të shtrojt rruga. Ose për ndryshe, letë bënë kanalizimet, kur të ketë fond, vit të shtroj. Jo që të shtroj dhe kanalizimet në i lënë që të dalin bi asfalt. Kjo është i gjithë. Banorët u shprehën të indignuar se kjo zonë është lënë totalisht në hares, pasi ujrat e zeza ata i kanë ende me gropa. Ne rrezikojmë përmbytje nga ujrat e zeza dhe gjithashtu duhet të shikohet dhe rivelimi i rrugës, sepse mund të ndodhë që ujrat e bardha të shiu për shkak të mos ekzistencës të prapë pusetave, mund të na vinë në borën e shtëpive. Kjo rrugë, dua të cilësoj, nuk është shtruar asnjëherë, nuk ka pasur asnjëherë rikonstruktim dhe mendoj që duhet të jetë në vëmendjen e veçantë të banorëve të lagjes 13, të cilët janë banorë rezidentë për shumë vitesh. Shteti nuk ka shërbyer asnjëherë, për mua nuk ka shërbyer fare. Sidomos këtë pellgu këtu gjatë këtë lagje këtu. Vetëm ne jemi nda veçum. Që të dalin banjet tu në mes rrugës. Sepse s'ka ku qona i tjetëri, edhe kjo s'ka ku qona ka qitë tu. Kënë ardhe, kënë përgëtu me shumë, gjdo vitë mojë që kishin fushatës, e të shiho fushatë, për ne bëhat këtë punë, edhe vim të iktërojnë, a ne në kënë lëpë prapë fare që nuk në bëjnë asë si gjo. Edhe ne nuk në kënë figuru fare, nuk figurojnë fare që të bëhat rrugë jo në ty, se mu në kam aty shpinë, më mrapa. Asë kanalizime jo, bajet i kimi gjithë septike. Unë i kam septike në bajet tim e ty. Nuk e dera ime aty i kam bërë. Vetëm me çizme, unë i hoqë bilë çizme, se me vetëm me çizme del, asnjë gjë tjetër. Ja, sidomos aty mbytet shtëpia ti, ja, ti tu mbytet shtëpia aty. Not, vetëm not. Aty rrin ujë. Më i madh është kanalizimet, gropës zezë edhe ujrave. Po s'kemi parë ndonjëherë, as kemi për të parë që në kam 40 vjet unë këtu në plazh që kam ardhur, unë s'di të shikoj një rrugë tamam se është për të parë. Se bitë gjitha jemi popull. Paguajmë fondet, taksat, të gjitha, jemi në regull. Se po mos i paguash, na vi na blokoj, na shumë. Ka gjelbërim këtu përveç urat e zeza, se unës nuk shojnë dojnë gjelbërim këtu. Ska është makinë plenë është ose një makinë, një kosh plërash, që të vitë na të herim, po e marim nga ati e qojmë në ndonjasë. Mbi gjitha i gjena. Se mundohë sa të dush, ne jemi katastrofë. Po bënë tjesh në zemën e plajit, me gropa banja, nuk e di. Nuk kjesht, me për gjithë, jësi për mu, për tjetrin, për tjetrin. Shki kemi bë kërkesa, për ujët e zeza, për ujët e bardha, nuk ka masa askush. Gjithë kjo zonë ka kaj ko kaj vitë për pagujt takse shtetit. Fa bo shtetit nuk ka në kohët. Banorët janë të vendosur të mos lejojnë vazhdimin e punimeve në rrugë,
dhe për këtë thonë se kanë njoftuar autoritetet. Po, kemi konfirmim, sot ka ardhur kryetari i komunës dhe është cilësuar që nuk ka fond dhe fondi limit për rrugën është dhënë që në momentin e firmosjes kontratës dhe tani nuk mund të bëhet asgjë tjetër. Pra kanë ardhur dhe është konfirmuar që nuk mund të ketë një rishikim të kontratës për shtim të fondit limit. Tu ishte kryetari i komunës, ja tham, pezulluan punën edhe kaq. Pa kanalizime është bllokuar puna, i lopat nuk mund të hudhet, po su vendos puna kanalizimeve, i kemi pezullu punimet. Gjithë o ndërmarrje që po punon këtu ose ne si banor lagje. Këto janë. Investimi në infrastrukturë realizohet në prag të vitit elektoral.